Apostoli i ditës. Dhe Stefani plot besim dhe fuqi bënte mrekulli dhe shenja të mëdha nëpër popull. Disa nga sinagoga që quhej e libertinëve, të kirinarëve, të aleksandrinëve dhe të atyre të kilikisë dhe të azis u ngritën që të ngriteshin me Stefanin. Por nuk mund t'i bënin ballë urtësisë dhe frymës me anëcilës ai fliste. Atëherë nxitën disa njerëz të thoshin, ne kemi dëgjuar duke folur fjalë blasfemuese kundër Mojsiu dhe kundër Perëndisë. Dhe ngacmuan popullin plejtë dhe skribët dhe e kapën dhe çuan te Sinedri pastaj paraqitën dëshmimtar të rem të thoshin, ky njeri nuk po shon se folur i fjalë blasfemie kundër këtij vendi të shenjtë, kundër ligjit. E kemi dëgjuar në fakt duke thënë se ky Isui Nazareasi do të rënojë këtë vend dhe do të ndëshojë rritet që na ka dhënë Mojsiu. Dhe gjithë ata që rinin në Sinedër i ngulën syt në të dhe pan fytyrën e tij po si fytyrë e një angjëlli. Atëri kryeprifti i tha, a janë këto gjëra pikërisht kështu? Ai tha, vlezë dhe etër. Dëgjoni. Perëndia i lavdisu është faqja Abrahamit atin ton kur ishte në Mesopotami, përpara se të banonte në Haran. Dhe i tha: "Dil prej vendit tënd dhe për farefisit tënd dhe shko në vendin që unë do të tregoj." Atëherë ai doli nga vendi i kaldeazëve dhe banoi në Haran. Prandaj, mbasi i vdiq i ati, Perëndia i bëri të vinë në këtë vend ku banoni ju tani. Ai nuk i dha kur farë të rëshgjimia, asë dhe vënd për të vënjë këmë, por i premtoj të japë përpron ati dhe pasashtë të ti pas ti, kur ai ende s'kishte asnjë fëmi. Por që Solomoni ai që ndërtoi një shtëpi, por shumë i lartë, nuk banon në tempuj të ndërtuar nga dora e njeriu, sikur se thot profeti, që edhi shfroni im dhe toka stoli këmbëve të mia, çfarë shtëpi do të ndërtoni ju, thot Zoti, ose cili do të qejë vendi i pushimit tim? A nuk i bëri të gjitha këto gjëra dora ime? O njerëz qafort dhe me zemër e vesh të parëthprer, ju gjithnjëherë kundështoni frymën e shenjtë ashtu siç bënin etrit tuaj, ashtu bëni dhe ju. Cilën nga profetët nuk përndoi që ne trituaj, ata vran edhe ata që paralajmëronin ardhen të drejtit, për tani ju jeni bërë tradhtar dhe vrasës. Ju që morët ligjin të shpallur nga angjëjt dhe nuk e keni respektuar, kur dëgjuan këto fjalë ata thereshin në zemrën e, e tyre dhe kërcëllonin dhëmbët kundër ti. Por ai i mbushur me frymë të shenjtë i ngulit syt nga qielli, pa lavdinë e Perëndisë dhe Isuin që rinte në këmbë në djallë të Perëndisë dhe tha: "Ja, un po shoh e hapur dhe bëj njeriu që rinë në këmbë në të djallë e Perëndis. Por ata duke lëshuar britma të forta, i zun veshët të gjithë tokë u sulën mbi të. Dhe si nxorën jashtë qytetit e vranë me gur, dëshmitarët i vuan rrobat e tyre te këmbët e një djaloshi të quajtur Saul. Kështu e vranë me gur Stefanin që i thëriste Jezuit dhe thoshte: "O Zoti Jezu, pranoje frymën time." Atë ra në gjunjë dhe përtiti me zë të lartë: "O Zot, mos u ngarko atyre këtë mëkat." Dhe si tha këtë fjeti. Të nderuar dëgjues të radios të, të ngjallë miqtë, u ngjitet sot lexojm nga libri i veprave të apostujve kapitulli 6, vargu 8 deri në fund, nga kapitulli 7 vargu 1 deri në 5 dhe vargu 47 deri në 60. Dhe vargu 8 i kapitullit 6 thot: "Dhe Stefani plot besim dhe fuqi bënte mrekulli dhe shenja të mëdha nëpër popull." Ktu na tregohet për Shën Stefanin, dhjakun e parë i cili së bashku me dhjakonet e tjerë u zgjodh nga kisha e Jeruzalemit për të ndarë ushqimin tek të vejat e jetimëve u krijoi një problem në kishën e Jeruzalemit se ushimi nuk ndaj në mënyrë korrekte, atëre uh, pati ankesa tek apostull dhe ata thanë ne nuk mund ta lëmë shërbesën e fjalës. Pra zgjidhni shtat burra plot me besim dhe frymë të shenjtë dhe sidheni që ne t'ju vëm duart mi ata dhe ata të kryejnë pra të shërbim pra të ndajnë ushimin në mënyrë të barabartë. Dhe mbas sezonit shtat burra i sonte tek apostull dhe apostull vën duart mbi ta dhe ata filluan shërbesën e diakonis. Por shërbesja diakonis nuk ishte vetëm për të ndarë ushimin, por siç e shikojmë se Stefani, dhe akoni i parë uh, për hapte dhe lajmin e Zotit ë uh, dhe mësimin e apostujve dhe fjala i shoqëroi me mrekulli dhe shenjë të mëdha në popull. Në vargu 9 na thuhet se disa nga të sinagoga që quhej libertinëve të Kirinarëve të Aleksandrinëve dhe të atyre të Kilikis dhe të Azis u ngritën që të ngrihen me Stefanin. Pra, këtu na treguohet për ata të sinagogës dhe bëhet fjalë për judenjtë, të cili ishin kundër kishës, ishin kundër uh, apostujve sepse ishin vetë kundër Krishtit dhe kishin disa sinagoga të ndryshme të libertinëve, kirinarëve, të Aleksandrinëve dhe të Kilikis dhe të Azis. Pra, judenjtë të cilët kishin qenë në diasporë në në vende të ndryshme kishin ardhur përse në Jeruzalem dhe aty kishin ngritur sinagogat e tyre. Por të gjithë ishin bashkuar dhe ngrindeshin me Stefanin. Dhe në vargun 10 thotë por nuk mundi bënin ballë urtësisë dhe frymës me anëcilës ai Kishte një debat dogmatik ndërmjet këtyre uh, judenve të sinagogës dhe Stefanit, por ata nuk mundi bënin ballë uh, sepse Shë nuk fliste thjesht me arsyetim njerëzor, por fliste me hirën e shpirti shenjë. Vetë Zoti Krishti kishtë të thënë apostëve që mos keni frikë se qëfar do thoni kur dini për para mbretëve, për para kundështarve tuaj, sepse shpirti ati do t'ju uh, frumëzoj, do ndërqoj dhe armisht tuaj nuk do kenë uh, t'ju bëjnë balë. Pra, Kështu edhe Stefani ishte i mbushur me shpirtin e shenjtë, kishte bekimin e apostujve, prandaj dhe fjala që ai thoshte ishte fjala e Zotit dhe aq më tepër ai aj shoqëroi me shenja të mëdha dhe mrekulli. Dhe duke qenë se ata humbën në dialog, atë doli liksia e tyre. Dhe këto na jepen në vargjet më poshtë, në vargu 11 thot, atëre nxitën disa njerëz të thoshin, ne kemi dëgjuar duke folur fjalë blasfemuese kundër Mojsiut dhe kundër Perëndisë. Tuk e qenë pra si shtamë se ata dështuon në diskutime Stefanin, atëre filluan intrigat dhe akuzat e reme. Dhe me zëtë lartë thanë, ne kemi të gjuar tuk e folur fjallë blasfemuse kundër Mojësiu dhe kundër përëndisë. Judenë ishin e, shumë të dhenë e, kundër blasfemisë dhe kundër Mojësiu, Mojësiu është nga profetet, më të spikatur në dhjatën e vjetër dhe për judenjt ai ishte ndërmjet perëndis edhe tyre sepse nëpërmjet Mojsiut u dha ligji dhe judenjt ishin të mbështetur në zbatimin e ligjit dhe kundër perëndis patjetër që emri i perëndisë është shumë i shenjtë dhe uh, judenjt ishin shumë të kujdesshëm që mos blasfemojë emri i perëndisë. Dim që dhe akuza që u b Krishtit ishte se ai u quajt blasfemus nga judenjt sepse e bënte veten uh, një me perëndin. Ata i thanë ne nuk të godasim e gurë se ti bëre më katë, por ne uh, të godasim se, se ti blasemon se bën vetën uh, një me përëndim pra birën e përëndis. Dhe një të në akuzi bën edhe uh, Stefanit, sepse Stefani fliste për Krishtin. Dhe vazhdojnë vargu 12 dhe thot dhe nga të popullin plejt dhe skripët dhe josullën e kapën dhe e quen të sinedri. Pastaj, kemi në vazhdojnë më poshtë, 13 pas taj paracitën dëshpimtar të rem, që thoshin kë njërin nuk pushon së foluri fjallë basëmije kundër këti vëndit të shenë dhe kundër ligjit. Pra, basi ata e quen tashmë në Sinedr, për t'i hapur një proces gjyqësor, Sinedr ishte në gjukata me lartë për juden, atër ata e ndryshuan akuzën, pra në fjidhim foli kundër mësiri dhe kundër përëndis, tani kërkoni një akuzë akomë më të fortë fjallë blasëmije kundër këti vëndit të shenë dhe kunder ligjit. Dhe në varun 14 thot e kemi dëgjuar në fakt duke thënë se Jezusi Nazareasi do të arrinoj këtë vend dhe të ndryshoj ritet që na ka dhënë Mojsiu. Është e njëjta akuzë që u bë dhe Krishtit, mbani mend kur Zoti Krisht u vu përpara Sinedit, Kaifës dhe Anës, atëherë dolën dëshpërimtar të rinj që thanë dhe ky ka thënë që unë do ta shkatroni këtë tempull dhe unë do ta rindërtoj për 3 ditë. Por Zoti nuk ishte thënë për tempullin me gur, por kishte thënë për trupin e tij. Pra, e njëjta akuzë, siç tham, ju bë Krishtit, e njëta i akuz ju bë edhe e, diakoni Stefan. Dhe në vargun 15 thot, dhe të gjitha ata që rinin në sineder, i në sytë në të dhe pa fëtyrën e ti, po si fëtyrë e një angjeli. Sinedri dëgjoj akuzat dhe pa tjetër që këtoj që janë akuza shumë të rënda dhe në qose provoshin atere e, personit dënoj me vdekje, me vrasje me gurë, por kemi një paradoks të tu, pra ata ngu në sytë për të parë fytyrën e Stefanit sepse një blasfemues patjetër duhet të kishte një fytyrë të zezë, të errët se ai kundëstonte Perëndin, por fytyra e tij ishte po si fytyra e një ëngjëlli. Dhe kjo është dëshmi që u dha këtyre judenve cmirzi uh, uh, dhe shpifës se Sh. Stefani nuk ishte duke blasfemuar, por ishte duke thënë të vërtetën. Dhe këtë tregonte fytyra e tij e ndriçuar nga hiri i Perëndisë. Dhe vazhdojmë të lexojmë poshtë në kapitullin 7, vargu 1 na thuhet. Atëri kryeprifti i tha, a janë këto gjëra pikërisht kështu? Sho Stefani e fillon mbrojtjen e tij me Abrahamin, jo më kot, sepse dim që Abrami është ati i popullit Izraelit, nëpërmjet Abramit, Isakut dhe Jakobit filloi populli Izraelit dhe aq më tepër ju denjë të thoshim me mburjen e mi bita Abrahamit. Por Perëndia ë uh, bërë një beslidhe me Abrahamin njo në përmjet veprave të ligjit, por në përmjet premtimit, për sepse përëndia i tha Abrahamit dil prej vëndit tëndë, prej farefisit tëndë dhe shko në vëndin që unë do të regoj. Dhe më poshtë, në vargun 5, a i nuk i dha kur farë të rashgjimia, as dhe vënd që të vëj një këm, por i premtoj të japë për pronë ati dhe pasazve ti, pas ti, kurse a i endes kishte as një fëmi. Pra, si shtamë, Shë Stefani e përmënd Abrahamin për treguar se kjo ishte një beslidje premtimi dhe Abrahami besoj në fjallet e përëndis, pas batuar ligjin. Ndryshë nga jo që pretendoni një denjë, se shpëtimi ju vjen atyre duke zbatuar ligjin. Dhe vazhdojmë edhe ledzojmë në vazhjet e tjera, vargu 27 thotë, po që Solomoni a i që ndërtoj një shpi, Pra, dhjaku Stefan vazhdoj në e ti duke përmëndër Solomonin, i cilin dërtoj një shtëpi, pra ndërtoj tempullin e përëndis që ishte në Jeruzalem. Solomoni që birë Davidi dhe Davidi që mbreti Izraelit, dhe uh, a i pushtoj Jeruzalemi dhe bëri kryqytet të Izraelit, dhe dëshiron dhe që aty të ndërton dhe një shtëpi përëndis, pra një tempull për e guri, duke thënë uri në shtëpi të ndërtuar me drukedri kurse përëndia rinë i ten, dhe nuk do vëjë gjumë në sytemi pa bërë një shtëpi përëndisë. Por, Perëndia nuk e lejoi Davidin të ndërtonte David një shtëpi sepse Davidi ishte një luftëtar, ai kishte duar me gjak dhe prandaj nuk u lejuo, por u lejuo Solomonit. Që ishte biri i Davidit dhe ai nuk e bëri në një luftë. Kjo është ndonjë nga rregullat që kemi në kishën tonë ortodokse, pra uh, askush nuk mund të klerik në kishën tonë ortodokse, pra të futen në hierore dhe të kryejë misteret e kishës, në qoftë se i ka duar me gjak, pra ai mund të ketë bërë dhe një luftë të drejtë, por mund të ketë vrarë. Dhe vazhdojmë dhe jemi në temën që kemi dhe jo më kot e përmend Djaku Stefan në tempullin. Por çfarë thot vargu 48 dhe 49? Por shumë i lartë nuk banon në tempuj të ndërtuar nga dora e njeriu sikur se thot profeti. Qedhi është fronim dhe toka stoli kanë vetmia, çfarë shtëpi do ndërtoni ju thot Zoti ose cili do të qenë vendi i pushimit tim? Dhe vargu 50, pa nuk i bëri të gjitha këto gjëra dora ime? Prap. Ju dent ishit të fiksuar të tempullit dhe e kishin kufizuar perëndim brenda tempullit tyre. Dhe sipas mendimit tyre, kombet nuk kishin të, të bekuar nga perëndia. Dhe ky bindë ndesh me atë çfarë uh, Zoti dëshironte dhe atë çfarë tha vetë Zoti Krisht që e, uh, dojni pra edhe paganët, madje vetë Zoti Jezu Krisht bëri mrekulli tek paganët. Dhe ai i dërgoi apostull të shkonin në gjithë kombet dhe të predikonin lajmin e mirë që kush do besojë dhe të pagzohet në mërtatit, birtë e shpirtit, do shpëtoj Pra, kisha e Krishtit nuk është e kufizuar si tempulli ose sinagoga e judejnë në një vënd, por është e prapur në të gjithë botën. Dhe Zoti nuk e ka dhenë bekimet vetën të këpopulli Izraelit, por të gjithë popullit e nga të dy popuj, ka bërë një popull të ri që është populli i kryshterë. Këtë nuk arinë do të kuptonin uh, judejnë. Dhe dhjaku Stefan ishte duke folur me të njëtën frym uh, ashtu si edhe foli Zoti uh, me fjallet e ti tek grue samaritane. Njësu i tha, o grua më beson, vjen ora që asë mikë këtë malë, asë në Jeruzalem nuk do të adhoroni atin. Ju adhoroni atë që se njini, ne adhorem atë të që njojnë se se shpëtimi vjen nga ju Por vjenora ora madja ajo ka ardhur që adhorusit e vërtet të adhorojnë atin në frym e në të vërtet, sepse të të tidh janë adhorusit që kërkon ati. Gjithashtu, profeti Isaia kishtë e parlemruar ju dendë që ndërtesa nuk janë ato që përëndia kërkon. Në të vërtet, përëndia kërkonë dërshimin moralë Perëndia nuk është një njerëz që nuk ka shtëpi, pra pa banesë. Edhe ne po i bëjmë shtëpi edhe ë Perëndia të vi dhe qëndrojnë në atë shtëpi. Perëndia ka qëllim për fron dhe tokë vend ku vendos këmbët Dhe shtëpia ku dëshiron të qëndroj Perëndia nuk është ndërtesa prej guri, është zëmra e njeriu. Prandaj dhe apostull Pavli na thot, a nuk e dini ju që jeni tempulli i Perëndisë së gjallë? Dhe Perëndia qëndron tek ju me anë të frymës së shenjtë? Dhe Në vargjet më poshtë, vargu 51 na thuhet o njerëz që a fort dhe me mezë e revesh të parë të prerë, ju gjithnjë kundështoni frymën e shenjtë, ashtu siç bënin etrit tuaj, ashtu bëni edhe juve. Pra, tashmë dhe Jakob Stefan me një guxim ngrihet kundër akuzuesve dhe i akuzon ata jo me akuzat të rreme, po me akuzat të vërteta të cilët ishin të vërtetuar në shkrimin e shenjtë. O njerëz që afort dhe me zemër e vesh të parë prer, të prerë, thotë? që ata ishin rebel ndaj Zotit dhe ishin të parëthprer në zemër, pavarësisht se ata kishin bërë një rrethprerje në në trupat e tyre, pra kishin një lloj beslidhje, por kjo nuk ishte e vlefshme sy të Zotit, sepse ata i kishin zemrën të ngurtë, ashtu si thotë përsëri shkrimi i shenjtë, ky popull uh, mënderon me buz, po me zemër më i larg. Dhe ata kundështonin frymën e shenjtë. Fryma e shenjtë ishte ajo që kishte frymëzuar profetët dhe profetët e kishin qortuar sa Izraelin, por Çfarë kishin për izraelitët? Izraelitët ë kishin vrarë profetët dhe këtë na i thot vargjet më poshtë. Vargu 52 do të cilin nga profetët nuk përdoqen e trituar. Ata vran edhe ata që paralajmëruan ardhen e të drejtit, për cilën tani ju jeni bërë tradhtar dhe vrasës. Pra, cilin nga profetët? Po thosë të gjithë profetët siç tham ishin përsekutuar nga vet izraelitët, madje profeti Isaia ë profecinë e cilën përmend edhe Diaku Stefan ishte sharruar nga vet bashkombësit e vet. Pra profeti se ai quhet dhe uh, quhet dhe ungjillori 5, ai foli për ardhjën e Krishtit, por atë e vran. Po siç vran atë që paralajmëroi ardhjën e Krishtit, vran edhe vet Krishtin të drejtin. Pra për të cilën tani ju jeni bërë tradhtar thot edhe vrasës. Tradhtar sepse ata e tradhuan Krishtin dhe dorzuan tek romakët dhe vrasës sepse ata kërkuan kryqëzimin e tij. Dhe vargu 53 thotë, ju që e morët ligjin të shpallur nga angjit dhe nuk e keni respektuar. Gjundet kishë një ndërim të veçantë për angjit, sepse i shikonin ata si zëdhënësit e përëndis, ata që kishën dhe ligjin, ata që mbroni ligjin, por, pavarësisht, ata nuk e kishë zbatuar këtë ligj, i cili ishte dhen nga angjit, flasin për ligjin e dhijatës së vjetër. Ata kishën dështuar në zbatimin e ligjit, sepse, uh, po të ledzojmë në dhijatën e vjetër, atjera thuet, të gjithë më të mëkatuan, të gjithë u përjashtuan nga lavdia e përëndis. Prandaj, Ata nuk ishim se të mbureshin për para dhjako Stefan duke akëzuar atë si shkelës të ligjit dhe si blasfemus, sepse ata vet ishin shkelës të ligjit dhe blasfemus. Az jetë jetër si shte nevojshme të thuaj më nga dhjako Stefan. Në të vërtet, az jetë jetër s'mu të thuajt, ata ishim përpjekur të aqoni Stefanin në gjyqë, por a ju bë prokurori dhe ata fajtorët. Mesajët i ishte një nga fjallet përfundimtare të përëndis dhe në kombëjt jude, para se unë gjithi pasaj të përhapi të kombet. Vargu 54 dhe më poshtot, kur di gjojnë këto fjalë, ata theshë në zemër e tyre dhe kërsëdin të ndëmë këndër ti, për a imbushu me frim të shendi në gullisë nga qedi, pa lafdine e dhe jesu që qërinte në këmë në djathën e përëndisë dhe thapë. Ja unë po shoqete apur dhe bi njeri u rinë në këmë në djathën e përëndisë kur ju dejt e humbur për badhjen me dhjako se i cili fliste me frimën e shenjt, pra me orsin e përëndis, atere ata u mbushën në zëmërën e tyre me uretje, dhe kërsëdin dhëmët kunder ti një shpreje për të reguar një uretje e pa kontroluar. E njëta gjë që ndodh edhe në ferr, si thotë Zoti, dhe aty ka kërcëllitje dhëmbësh, pra, një urrëtie ë uh, kundër Perëndis. Por ai mbushur me frymë të shenjtë, gurisyt nga qiell dhe pa lavdin e Perëndis, dhe Jezusin që rinte në këmbë në djathtën e Perëndisë. Tashmë, Diako Stefan shikon nga qiejt me shpresë tek Perëndia dhe Perëndia i zbuloi uh, një vegim. Ai pa lavdinë e Perëndisë dhe i pra Krishtin që rinte në këmbë të Perëndisë. Dhe kjo ishte vula që Perëndia i dha uh, mbrojtjes së Diako Stefan. Pra, të gjitha ato që kishte thënë Diako Stefan qenë të vërteta dhe vetë përëndia i zbulonte nga qedi. Sepse atë krisht që ju denti i qojtur mashtruz dhe gënjështar, a i është biri përëndis dhe biri njëriut, i cili basi krivi vepër e ti shpëtimtare për shpëtimin e njëriut, ta është më qëndron në këmbë për para përëndis i lavdëruar dhe duke u lutur përëndis për popullin e ri për, për popullin e kryshterë. Edhe një. Dhe kur të gjuan këtë dëshmi të Djaku Stefan, i cili vinte nga qelli, atëherë ata humbën tërësisht logjikën dhe vajzën më poshtë na por ata duke lëshuar britma të forta i zunë veshët të gjithë tokë e usullën bitë. Tashmë, ata ju denë që paracitëshin si uh, njërës të urë, të ditur, tashmë shfaqen si bisha që uh, sullën bipren. Të një gjë që bënë edhe ndaj Zotit Jesu Krisht, i cili rrugës e Golgothasë, uh, shaj, makoj, goditej. Në vargun 58 në thuet dhe si e nëzorën jashtë, qytetit e vranë me gurë, dëshmitar të vënë rrobat e tyre në këmbët e një djaloshi të quajtur Saul. Prap. E nxorën jashtë qytetit, pra jashtë mureve të qytetit dhe e vranë me gur dhe Jakob Stefan sepse ë uh, një mënyrë tjetër vrasje nuk lejoi nga judenj, vetëm vrasja me gur për blasfemusit. Kurse vrasja tjetër me tortura ose me kryqëzim ishte në autoritetin e romakëve. Krishtin e kryqëzuan uh, me kryq uh, romakët sepse ishin vetë judenj që e dorzuan tek autoritetet romake. Pargu 59 na thot, kështu e vran me gur Stefanin që i thëriste Jezuit dhe thoshte, o Zot Jezu, pranoje frymën time. Mund themi se Stefani po bënte të njëjtën vdekje si Krishti, ashtu si edhe Zoti Jezu Krisht ju lut Atit. O atë, në duart të tua e dorëzoj frymën time, po të njëjtën gjë thoshte edhe Stefani tek Krishti. Zoti Jezu pranoje frymën time. Dhe vargu 60 thot, atëherë ra në gjunjë dhe përtiti me Zot të lartë, o Zot, mos u angarko atyre këtë mëkat dhe si tha këtë fjeti. Po ashtu edhe si Zotë Jezu Krisht e, euh, baroj veprën tishë pëtimtari në kryqë duke i falur amisht një të njëtën gjë bëri edhe dhjaku se fanë në martirizimin e ti. A i përsëriti Krishtin duke thënë pra o Zotë mos u angarko këtyre këtë mëkat dhe pasaj fjeti në Zotin dhe fjala fjetin do të thot që a i vdikë fizikisht por shpirtërisht shkoj të këpërëndia, duke u gëzuar bashkë me krishtin në të djathët të përëndis, si i bekuari i përëndis. Dhjaku Stefan është martiri pari kishës e krishtit, dhe uh, a ishë fërmëzus për martirit e tjerë, dhe në basi martirizimit të Dhjaku Stefan filloi pasaj martirizimi për të gjithë kishën në Jerusalem dhe u para pasaj në të gjithë kombet. Dëgjua komentin e librit të veprave